Quhem Xhafer Hamiti, nga fshati Likëc, komuna e Skënderajt. A po më tregon sa vjeçar jeni? 74 vjeçar. Po me shëndet, si i keni punt? Ju mirë. Prej qka në kohëni? Prej frëmorjes, brenhetë dhe asë. Po, që shë kalën ditën tash si pensioner, që ka bën gjatë ditës, me qëfar aktivitete merësh? Ditën merë në veç me aktivitetet lira, lujësha dëmin me kolegët mitë pensionerat, Skënderajtë. A ma shumë po fiton apo humbë? Ashtë kështu. Ka jenë humbë, ka jenë fitojmë. Po mirë. Me rëndësi mirë po lujshë kështu. Mesatorë, mesatorë. Po du me të këthy pak në kohë. Atë kujtohet kur ke qenë fëmi, që shë ke kalu ditën si fëmi, që farë fëmiri e keni pas? Po si fëmi, atër kushtet ekonomike kanë qenë shumë atë fështira. Zhvillimi ekonomik u konë nërë zera gati, krasi me sat, fëminia si tonë fëmijit, me lodra naturale, fshatit atje s'ka pos lodra si kështë sat që ka për shambull, bicikleta, kire, me bataria, me atje s'ka pos, elektricitet s'ka pos, rrima s'ka egzistu. Po, a keni pasur bagë ti në atë kohë? Kemë pasë. Dhenë, lëpë dhe bëllitë dhe kualë. Po, a delë shë me i rujtë? Po, gjithë, valoj. Qëtë shënë ty, a? Gjithë. Je mu, po, këtë familjohë, që e më këmë të mija e familjes, na kemë qenë familje modhe, 40 antarëshe, kemë pasë kualë, bëllitë, lëpë, 100 të pa dele i kemë posë vështë, të shëllë lëpë kemë posë, dhe të pasë më të sopë. Po, si ka qenë jetesa me 40 antarë të familjes, qysh e bëjsh jetesën, si ishin kushtet, kush u dëfë keme punu me mbajtë atë familje? Jetesa ka qenë atëherë, kushtet ekonomike kanë qenë që më shtira, po harmonia ka qenë, nivel duhun, baba jam ka qenë sekretari familjes, nona konzioja shpis, është përgjegja dhe baba dhe nona për familje, më ndej edhe djel të ogjës babes, ata bashkin kanë, edhe ata e në marrë me punë, me aktivitetet fizike, me lavrim tukës, me shkumje në përmallë, përgjësi me punë shtëpjakët bujësurit atëshme. Pa ka pasë në të një rast kër ju ka humbër në një prej kafshëve? Ka pasë. Po, qka ju thëjshin të shpijan në rast se ju homshin? Po, ka njerë në kanë qërtu, po, prap ka kalua, ja, jem dollë, me në janë të artitë e pak më të rritu në familje, se kem lypë ku vupë që të kem dole, kem kërkuve, kem qëtë, kem kësi në shpe. Ska ndohë për shamës me gjithë, se s'ka posa së rastësh. Vesh, ndë njëherë, ujqët kanë qenë malë. Për lëpë kanë rëziku për shamë, u muzatin të, po të na s'ka posa shumë. Shumë pak ka posa. Po, a keni shku në shkollë? Po. Shkullë në mesme kam të kryme, edhe shkullë në nëllë. Kem shku, po atëherë kushtet kanë qenë shumë vështira. Po, so ka qenë e vështirë edhe me umirë me bakti edhe me shku në shkollë? Po, e vështirë ka qenë, po vëllete i bëmë tanë, i më rrinë. Se unë përshamë pili kufësi i morë në Skënderaj në gjimnasë. Edhe kom i morë, kom i më shku. Së kom posë me banu këtu s'ke posë me shka më shqy. Atërë të ishin sot lash një par të mlarez që i thëjmë tash. S'ka posë gjëltore. Të të kishë pare sa të dush, s'ke posë gjëltore. S'ke posë këmë hangër. Një furë që tu ka qenë Ahmet Fragjia atërë i thëjshëm, atërë ka qenë. Qatë furë ma shumë ka një
katët, nëse një tetën e bukës, edhe që ta. E kujton me nostalgji këtë pjesë? Normal. Po, sot mungojnë ato detet e shkollës? Po, mungojnë shumë, se ta shkrejt dhe në ota e më veç gati, jenë shku, na jem kun, dhe kun 3-4 më tash nëmëtarë, veç të shratët lekaqë, po tash veç unë e veti tretë jam. Duke i kanë shku në butën tjetër. Po, sot ka qenë e vështirë me i gjetë gjërat materiale për me u shkollu? Gjërat materiale është, ka qenë kushtet më të vështira atërë. Ku vështirë me i gjetë në shta, s'ka posë dhe tekste, u dashë në fletore me shkru, me laps, me jam orë dikuj një liben, me hauzo, me shkru të detyra, të që s'kem posë të mundësi. S'ke posë dhe me blenë, është të tekste, s'ka posë me aftushme. Pa, për më të regon, dasë ma të qëshë në bo, në atë ko? Dasë ma në atë ko e në bo, të naktë në dërnisë, ka fillu dashë ma njësë tajtë, një thëshën të nërë në mëngjesë, e dhere tonën mazitë. Me që të shamirët, ka nërë në kënë vizitu, shëmë pej tajtës, me bo prajë dashë më në. Edhe, qëtunën e dilën, ka qenë fëtu me shtë dashamirët në hanë këtu në natë dasëm. Po, ata me shtë që kanë ardhë me ju vizitu, a kanë qëndru nga ejnë tja diri të hanën të kjo? Ja, peqëtunës dhe i të hanën më nëgjesë. Peqëtunës dhe i të hanën më nëgjesë. Po, si kanë qëndru ato, sa kanë qenë kushtet e mira për me qëndru në shpe të kjo? Po, atëherë kushtet kanë qenë te për shtira, po, vëlleti i banë tana. Atërë kemë ronë në kashtë, në përruët, atë qëtru në gjerga, këtë në herë kemë tonë. Edhe qëtë në kashtë qëtru me me kashtë, së në gjerë, s'ka posë atërë. S'ka posë atë qëtru, jasë më bluj. Po, si shkaj ke organizimi i dasmës? Kushe organizoj ke ushqimin, kushe përgadit ke? Ushqimi përgadit në kazonat, mlej, dy kazonat, tre kazonat, njoja, njoja, lakën, për shamu dhe se gjyveq tash që i thujnë. Edhe ka qenë një njeri ose dënë në fshatin, ko për shamu që në merë me qatë punë. Si ku orë të fshatit. Ata e në konë papagesi, janë si kur tash, po papagesi. Nusët jënë gjithë ma shumë e mëset në atë ko? Kretë me mëset jënë gjithë. Po jo, që shë keni gjithë nusën? E do në qëtë me mëset. A ke po ma herët a jo? Jalla se këm po. Dire ditën e martesës? Dire ditën e martesës se këm po. Në shakë jam e ka posë bëgjanukë, më kanë gjithë bëgjanukë. Po, prindve, sa ju pëlqejke? Po, atëherë u konë. Kua u konë qashtu që nuk i kanë rëfuzu, asë prind e asë për shamull zondër i nusën ose nusë a zondër. Burë në vetë se ka rëfuzu, pa vërë që është e ka po, asë ka po. Ko kushtë qashtu pështira ekonomike dhe puna e nderit familjes, për hatër të bobës, nëndësës e floftës e edhe djali edhe vajza kanë bashket, kanë njetu, njetë për bashket kështu. Po sa kërësht shkëjshin me marë nusën? Farsisht pej gjendis ekonomiket zëtët darsmes. Ose ati që i pretë atje, kërëshit. Burri nuk shkëjke? Burri jo, që farë, së kësë. Kua pa, e pa imaginushme kua e po. Po ta është sa fëmiki? I kam 7. Djem, vojza? 4 vojza, 3 djem. I rujtë zote. Po, kur je bo prind për herë të parë, qëfar ndjenje ka qenë, qëfar emocione keni pas? Po, prindit si prind. Ka emocione,
Vojzën këmë posë më të morë në të mi, mas një vjetë, mërthes, po atëherë edhe atë gëzimin që kemë posë nuk kemë mujtë me tregu së kur tash që e treguinë. Je gëzu, po s'ke mujtë me shprej gëzimin të shirë në ashtu të morë. Po, a ka pas para gjykime në atë kohë pëse ka lindë vajzë, pëse s'ka qenë djallë? Ka pas, ka pas, ma shumë bile sësat. Se të dhe me të lejë vajzë, një vajzë dy, për shambull, i banë, dy prendë edhe ma e ndërprejnë, të vinë që si vajzë, asë i djallë, atëherë së konë qëto. Atëherë ku të radi që me pas s'po këtë një djallë, një tre shikimtore, kanë thonë atëherë. Djallit se vojzën se ka njufë si të shkimtare. Familje për asyje se aja është martu në gjinit huj. Po, gjysh a jeni bo? Po, vëllo një 14 herë. Mashallah. Po, kur je bo gjysh, fa në tjenje ka qenë? Thonë që një pjene mbesën i dënë ma shumë se fëmin e tu. Po, i dënë ma shumë puna që... Nuk ka puna që i dënë ma shumë, po, të unë është... Ma letë me përqafuat njipin e mesën se djallin të anë së vojzën të. Atëherë u kënë qashtu se tash ja, po përpura u kënë qashtu. Po atëherë a i keni kapë fëmine juve në dorë, se të shina ka ardë marë. Po që farë me kërë, kërë. Shumë rallë atë në kërë asët rallë. Shumë pak. Po ma shumë të ngojnë njipat e mbesat a i ngënë të ata? Ja, i ngojnë, po më ngojnë edhe ata. Kësh ma shumë? Allah, më varët për i situatës, është jo dhe... Po tash një për të dhe mesa, tash në tjera kushtë të dhe... Tash zhvillim e ekonomi kama i... O tash telefonin... Dhe në hatëri i telefonin, tash edhe me dohtë... Për më da morë telefonin të vytet... Po cilin prej fëmive e dalëm pak ma shumë? Qysh, këmive? Po, këmive tu. Këllin e dalon pak marrë. Allo, për t'kallëzaj në përvejtën teme, për t'regaj që toni duhet njët, për t'ash një thmi, një thmi, i ka gjakur ma tamel që thujnë të një heratin, që qysh është ma i doshtën, është ma përkëthels, dojen pak ma të mbëllët, e që e më vërët të dash një e prindit të rëzmis. Dojnë që vajzat janë ma shumë për prind, sa është e vërtet? E vërtet është. E vërtet është. Shumë, shumë është vërtetë. Ti, a i ke martu krejt vajzat djemët? Toni ka për martu krejt. Vajzën matë voglën e kam Gjermani, ka qike djollë. Edhe djollën e kam ditën matë voglën, së e di qike djollë edhe i ka. Djollë i madhe i ka 3.000. Vojza mëllë i ka dhe djemë, dhe t'i konë punësumë, dhe t'i konë punë një në Prishtinë, një përbërën që t'u pëllitë, fakultetet dhe t'i kanë të krymë. Edha në Prishtinë që punën edhe këtu. Pa kam bo darësëm kër janë martu fëmija e tu? Fëmija e mi kanë bo për jubë fërtë shumë, se kuha që është pak ma e vogëllë, ku se ekonomija më varë krejtë për rrugës teme. Rruga i hemë ku e vukëllë, se e oficorë, 240 evrës, jenë ku mundësi të kufizume. Po, që fa ndjenje ish me i martu fëmin, me i përcjel vajzat e gëburë, a u mërzet? Jo, si mërzit astro. Unë e ja, gruja ma fatë. Se jonë si mërzit, se së ma mira me i e këqafash. Me që të burë? Po, mërë, të të kërinë që kanë kërja familjet vetë. Po, kërë i gjëtën fëmija, a kene i pytjo për familjet e tyne, për familjen e nusës ose të burët? Po, të kalëzaj, kote në i thmi, që të pamësim me pytë, kote në ja që stë pamësim. Po. A i ka kry punën, më të që për vetë, më zvetë heqë. Prisht nuk e u kam, asë djallë të asikës, kërshu më ka veti, këmë kalëcu, kërshu më ka veti, thamë edhe sëti, thamë ajtë se veti ke bëhetë.
Edhe s'ka problemu. Po dasë matë sa po të pëlqenjë që shpobohën tash? Po këto janë dasë ma luksi. Po mu së pëlqenjë nëse të rohë, se një që ka të lëvi i zhurën të madhe. E dyta, në bëllë s'kem pas kushtë të heqë atëherë, po jem një ofë njënë me tjetërin. E tash gjithë të dasë pas njësh. Se mu më 3.000 ki me shku në dasëm, unë në shkaj, dhëtë me shku me familje, ta me të mitë mi, një tavolin. Ata në një me kufizu, me full që të vish në tavolin. As një atas, mu i me ditë as ku shken, as ka ken, as qka banë, as qka thanë. Për që ta është, nuk o kjo është, kuqë, unë ma qef ka më nejnë shpesë me shku në dasëm. Po atë thirin shpesh në për dasëma? Po në thirin bashkësht. Sirë të ashtë zakonështë i kanë bo familjarë të sirë, a shumë të ashtë njëpin, babë gjyshat, gjyshat, të orë, që të varë, kretë lidhja familjarë të kanë të ashtë, ma shumë shështë një, ka dikosh, dikosh, po atë dosh me në pak më të vogla, atë pak më të morë, më të rola, po dhe me thonë. Po me bashkë shorte, që shë kalionë? Po mige që kemë se. Që kemi botash. A i ndihmon në i herë me i bo pun të shpis, ose a i ke ndihmu ma herët me i bo pun të shpis? Ola, kur as tash as atërë. Pse? Pse i më kënë pun që ashtë të unë, ja, ne, ja, ne, dhe i më kësui të shpia, ka po vaki, kur i më bërë zratë, ku më qitë, se jem i një mundi shka. Që të rëvim shku më shuk, kem në i dhejnë në dhejtë, në dhejtë në atës, kur i më kësui, që ku pas minimu, me në gjesë të dash më shku në pun, zakonisht. Edhe ku au këmë atëherë, asë grotës kanë leju, nuk kanë të nëtu, për shamën minimume. Ato vete kanë kry. Po me reja që shë kalonë? Me reja mire kalonë. Nuk i përzina në ty në jetën familjarët. Djemë të sirësin martu, djemë të këmë thonë. I keni sanët e juve, t'i puna për veti, vej për veti, për vetës, si për që ti të sanë. Po, qështë dohet me qenë një re e mirë për vjehrinë? O, e bire e atë mirë atash për vjehrinë, s'ko kërkunë. O, në mujë me thonë për ase për s'ko. Se, ku e për atash të vitë? Nuk dojnë të atë dojnë privatësi gjithë kërës dënë. Bile, femna ta është dojnë privatsishëm. Cëllë është kujtimi ma i bukur që të ka ndohë gjatë jetës? Po i ka shumë, ose kujtimi është ka, ka të bukur, ka kështë... A mund është me e vequ unaj një? Kërë më kalinë djali madhë, që atëherë kënë pas, se kënë pas mas 9 vjetë e martesa, që atëherë, oja pak, më më mas 3 vajzë, të në më kalinë djali. Që e ka qenë, se për martes, të kërë sa tje e më këtu, a ne e këne më të për, ja të për që shumë, atën, si më kënë asë, lë më asë kukusë, më kënë, pak ma normali më konë. Së më ditë asë, së kur diko është fërë të e për më këzu, asë fërë më kukatë. Pak së ma normali më. Për fond, a e ki një mesaj për rinin, për krejt ata që janë të në ndjekë? Rinin janë, dohet me përnu pak ma shumë. Me ndërru të vjetërit, se që ta ja u kanë kryuar me rinë, se që da prendë, e ja vjetën për rëni, për thmi, të ashtë thmi aty bë pakja. Nësë pamë për vetës, për du me lëvdu, së ne 4.000 jam jashtë. Kam djallin të në fëzë kë, bereja është presarish, punë në gjimnasë. Po, më marë tjertë, shambull, se thmit, unë edhe kam penzionin të në thmirë dhe, është punë që, edhe thmi jam dhënë tonë, kur një të alo se këmë lupë këmi, asë një një të thmi, tonë më dhënë.
si të kam në problem dhe shka përshonë, ja i detë të isha me i regullu dhe dhamaj, i shkallë du gruja, së në type së kallëzaj, edhe mi ka që porët për ditë, e basha i modhe, që e i ka 3.000, e është pak ma problem, se gruja së përnë në halon në Gjermani, e të minja të është lypin porë, kanë shpenzime më të mdo ata, për që ata, a i vishë ku mi kështu porët, edhe nuk kom, po, mas mirë e është që mi a ditë halën, edhe plokët, edhe të më, edhe në plesë nuk dohet me konë kategorikë, ja qështë të dohet, se nuk më nëshë, nuk më jënë me i thonë djallit të më jetësion, se në më shku kom punë dhe kom një këtë, djallit e me kokerin, a shkën me kërë, vjen me kërë, të shkën me i thonë le kërën këtë, se në më shku kom, a tërkua, më qështë. Faleminderit shumë, inshallah e keni shëndetin.